Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit, drejtakohemi sërish së bashku këtër me hapësirën informative të orës 8 këtu në Report Televizion dhe ndajmë së pari zhvillimet kryesore. Kryetari i Autoritetit të Dosjeve Gentian Asule tha në emisionin Kontrast se i kanë çuar parlamentit një dokument sekret ku jepeshin emrat e 6 politikanëve të lartë të dyshuar si spion, ashtu si edhe në rastin e IM, edhe emrat e 5 politikanëve janë dërguar me iniciale. Deputetët demokrate Enkelej Dali Beajti kanë dorëzuar në tryezë një propozim konkret grupit të Sali Berishës sa i përket formulës se si mund zgjidhet kandidati përbashkët për zgjedhjet vendore të 14 majit. Gazmen Bardhi ka propozuar që përzgjedhja të bëhet me anë të një sistemi pikëzimi për kandidatët, që do të thotë 50% nga votat e anëtarësisë dhe 50% nga opinioni që ka X emër në opinionin publik dal nga sondazhet. Në seancën parlamentare, KPS e PD prezentuan dy raportet për reformën territoriale, por Partia Socialiste theksoi se nuk do të ketë ndryshim të numrit bashkive. Deputetët e PD-së Ali Bejajt dhe Dhurata Çupi akuzuan socialistët se kjo është një mënyrë për të vjedhur zgjedhjet në tavolinë. Policia zbuloi baza armësh në lagjen Guerile, që konsiderohet zona e forteve në Shkodër, ku banon edhe Fisi Lici. Arsenal armësh u gjetën në shtëpinë e dy personave që nuk kanë precedent penal dhe dyshohet se janë përdorur si kamuflim nga grupet kriminale. Apeli Tiranës ka dënuar me 21 vite burgi shtruprojnë e Sali Berisha si Zeta Gjin për vrasjen e Azem Ajdarit. Në procesin që u hap nga e para, Haxhia kërkoi dëshmin e Berishës, por ish kryeministri nuk shkoi kur. I Zeta Gjia dënohet përfundimisht si bashkëpunëtor në vrasjen e deputetit Ajdari. Skiatoria italiane Lara Colturi do të gajroj në botrorin e skive për Shqipëri. Në një rëfim Report Televizion, 15 vjeçare tregon se çfarë bindi për të marrë këtë vendim dhe ku synon të arrijë në të ardhmen.